Po doni hajde shikoni dokumentin shqiptar ku porti i Durrësit është prioriteti prioriteteve. Un po ikin ministri dhe aty kemi pjesëtar të portit, ministrisë dhe gjitha për diskutuar me argumenta dhe për të paraqitur projekte konkrete për këtë problem. Un tani po ikin. Si komentoni kërkesën e Greqisë? Un nuk di gjë fare për këtë kërkesë.